Nisi ndryshe seanca me sa duket me dhurata, por dhurata vetëm për socialistët dhe jo për demokratët. Pse kështu? Vendosa që në seancën e parë që ne patëm të sillja pak nga toka jonë për gjithë kolegët në mënyrë për të bërë një promovim të zonës dhe për t'i kthyer sytë e turizmit edhe në këtë zonë që në fakt është e vogël, jo shumë e njohur, por prodhimtarinë e ka shumë të mirë sikundër ka shumë të bukur dhe natyrën. Arsyeja sepse vendosa në fakt që të ishte për kolegët e Partisë Socialiste, kjo nuk ka lidhje me asnjë lloj hatërmbetje apo ndasi për sa i përket dhuratave, mirëpo vendosa ta shpërndaja në momentin kur ne bëmë mbledhjen e grupit që ishte në fakt përpara nisjes së seancës dhe duke parë precedent të ditëve të kaluara kur opozita nuk ka qenë shumë pozitive dhe kanë marrë edhe akte, le të themi, të dhunshme ndaj objekteve që gjejnë në foltoren e parlamentit apo dhe në karrigët ku ata ulen, mendova se mos ndoshta dhe gështenjat e mia pastaj do të ktheheshin në një precedent të tillë dhe nuk doja që të ndroja diskursin e asaj në fakt që qëllimi ishte krejt tjetër. Dhe me sa duket nuk ndaj vendosa ta mbaj vetëm me kolegët që e dija që do ma mirëkuptonin.